Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa tammut taslima ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina wa habibina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Filloj me emrin e Allahut, mëshirës më shpërplot, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin me pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Herën e kaluar u ndalëm tek ajeti kuranor, tek ajeti 43 i surës Nur, ku thot Allahu mëndueshëm: "Alam tara anna Allaha yuzji sahaba." A nuk e shikoni se Allahu mëndueshëm i shtyn ret, i grumbullon, tamam, i afron me njëra tjetrën. Thumma yu'allifu bayna. Pastaj Allahu mëndueshëm i bashkon. Alafa yu'allifu do të thot një trup me e vendos me fen lidhje të drejt me trupin tjetër që të krijon një panoramë perfekte. Pra edhe u ndalëm gjatë ne dhe thamë herën e kaluar pse Allahu mëndueshëm shpjegon me kaq detaje fenomenin e reve, për të na tërheqë vëmendjen rreth parë tek rëndësia e krijimit të reve, ka rëndësi të madhe shumë. E dyta, ret kanë ligjin e vet funksionimit, nuk janë le të themi një grumbull avujsht anarshik atje sipër, edhe pastaj funksionojnë si tu ketë qefi, si ti vije. Jo, ne i shohim si grumbull anarshik të avujve, fatikisht jo ato janë perfekte. Mënyra se si ngrihet avulli nga sipërfaqja e tokës dhe e detrave dhe oqeaneve, niveli ku kondensohet, mënyra si kondensohet, masa me cilën e kondensohet, mënyra se si afrohen ret me njëra tjetrën dhe mënyra se si ndërfuten tek njëra tjetra, të gjitha këto janë në vëmendjen e Allahut mëndueshëm dhe është një mënyrë perfekte. Është një botë në vete, bota e reve është një botë në vete. Pastaj na thot Allahu mëndueshëm: "Thumma yaj'aluhu rukama." Pastaj e bën një grumbull me fjalë rukam, mutarakim do të thotë njëra mbi tjetrën. Bukur? Fatara al-wadqa yakhruju min khilali. Dhe ti shikon me fjalë shkreptimin që del nëpërmjet rreve. Del nëpërmjet rreve. Dhe çdo njëra prej këtyre fjalëve ka koment, po nuk do të ndalemi gjatë tek çdo fjalë. Pastaj thot Allahu mëndueshëm: "Wa yunazzilu min as-sama'i min jibal." Dhe prej qiellit, pra prej rreve, Allahu mëndueshëm zbret çfarë? Male. Çfarë? Min barad, bresh. Min jibal fiha min barad. Male me fjalë prej kujt? Prej breshrit. Do me thanë, na thot Allahu mëndueshëm mos jetë mukajeti i Zotit mbi kokat tuaja, mbi këto re, ato qindra mira apo miliona tonelata reshjesh, shi dhe breshri që mbajnë, mund ta kishin shkatruar me fjalë dynjan, njerëzin, bimët, kafshët. Gjithçka me fjalë mund ta kishin shkatruar si më dha për një sekond. Mirë, po Allahu mëndueshëm i ngren këto re me mas, i bën të afta që të mbartin ato miliona tonelata reshjesh, dhe i zbret Allahu mëndueshëm me pikatore. Pika. Dhe na thon transmetimet se Allahu mëndueshëm për çdo pik ujë i ka vënë në shërbim, çdo pik shiu që vjen nga qielli, i ka vënë në shërbim nga një melek. I ka vënë me fjalë nga një melek. Edhe me vërtetë është e çuditshme. Nëse njeriu do ta kishte marr atë mas ujë që bjen me fjalë nga ret aq nalt, do ta kishte lshu vet dhe do të kishte ra njeriu në kokë, do të kishte shkaktuar dhimbje të mëdha. Ajo pika e mas ujë, po të kishte ra, do të kishte shkaktuar dhimbje të mëdha. E njëjta pikë ujë bie nga njëjta lartësi, më tha, bie ndryshe në tokë. E para mund të jetë me fjalë dëmtim, e dyta me fjalë çfarë? Rahmet. Në momentet caktuara Allahu mëndueshëm e lëshon breshtin dhe shiun më tepër se sa çemi mësu ne. Po nuk la lëshon për rahmet, na çon ai sill si argument, si sill tërmetin, sill edhe shiun. Për të na tërheqë vëmendje, për të na thënë Allahu mëndueshëm, a e shikoni? Po të mos jetë vëmendja ime, ky shi që ju e quani bereqet, mund të jetë ndëshkim, pra ne keni vëmendje. Pra ne Allahu mëndueshëm na sill me kaq detaje fenomenin e reve dhe çka mbajnë re dhe çka bie nga ret. Është botë në vetë, është mrekullimi i fjalë në vete. Edhe përfitironi me fjalë. Për të bërë ret artificiale, le të themi teknologjia ku duhen miliona, një me shpik si teknologji dhe me e investu me që ajo të jep efektin me bërë ret artificiale. Miliona mund të investu për të shpik atë aparaturën që shpik ose që bën me i fjalë ret artificiale. Dhe i bën çfarë? Në sipërfaqe të caktuar dhe shumë s'ka të krahasuar me ret që krijon Allahu mëndueshëm kuptohet. Kurse ne na krijon Allahu mëndueshëm me fuqinë e vet, me vëmendjen e vet, na zbret Allahu mëndueshëm prej tyre me miliona metër kub ujë
na ushqen vazhdimisht me me mirësitë e tij, bukur na e sjell këtë ujë begat pa paguajt asnjë lek. Pa paguajt asnjë lek. Pa paguajt asnjë para, pa dhënë asnjë lek kontributi nga ana jonë. Dhe pranaj me njeriu sa do të jetë falënderues i Zotit, sa do të mundohet me falënderu Allahun e Madhëshëm, nuk është gjendje me arrit falënderimin e Zotit, se po të marrësh vetëm shiu që vjen nga qielli, përfitiro po të mungon me fjalë se çfarë do të thotë bimësisë. Shkumbohet si më thënë dunjaja. Fe yusibu bihi men yasha wa yasrifu an men yasha. Dhe me këtë mal breshi godet këtë dojë, shikoni? Godet këtë dojë dhe e largon prej kujt dojë. Dhe ka raste nxihet dunjaja, nxihet dunjaja me re. E ti thu elhamdulillah do bie shi. I largon Allahu më shumë ato rret me i fjalë. Pra ti ke prit shi prej kohësh. Dhe kur fillon me i fjalë duke har shiu, elhamdulillah po afron rret inshallah bën bie shi. Kalon gjithë ajo me i fjalë nximje, ersin, resh, nuk bie asnjë pikë shi. E çon Allahu më shumë aty ku do vet. Me urtësinë e vet dhe me fuqinë e vet. Por ti than robi që ti o rob gjithmonë je i lidhur me Zotin me herë. Është fuqia e Allahut më shumë ajo që le të themi funksionon me i fjalë dhe ka dorë, si më thanë, në funksionimin e dunjas. Yekadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Edhe me të vërtetë ajo shkreptima ose tamam shkreptima me i fjalë është në gjendje me i marr edhe shikimet, me i verbu, si më thanë shikimet. Pastaj na thot Allahu më shumë. Vazhdojmë në kontekstin e mrekullive hynore në natyrë, në gjithësi. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Dhe Allahu më shumë çfarë? E përmbys natën dhe ditën. Pra ditën e kthen natën, natën e kthen në ditë. Në këtë fenomen inna fi dhalika, domethënë në këtë fenomen ka argument për kë? Ahlul absar, ka thënë Allahu më ulil absar. Kush janë ulil absar? Ata njerëz me fjalë që nëpërmjet informacionit që marrin nga shikimi ju punon mendja. Këto janë ulul absar. Basarun, absar do thotë shikime. Bukur, mirë, por shikimet e kanë gjithë. Mirë, shikimet e kanë gjithë. Pra me fjalë çka ndodh prej natës dhe ditës shikon edhe besimtarë dhe pa besimtarë. Madje edhe qafiri dhe kriminali më i madh. Edhe ai që është afër Zotit dhe lodhet natë ditë më jo afër Zotit, edhe ai që i ka ra hasha Allahut më nush. Mirë, po këtu kuptimi ku është? Ka argument për kë? Pra ata njerëz që nëpërmjet shikimit e marrin informacionin, e shikojnë edhe e përpunojnë në mendje dhe uzej rrajnë thellë në zemër. Domethënë nëpërmjet këtyre argumentave ushtohet imani akoma më tepër. Dhe këtë argument ata Allah më nush e përmend shpesh në Kur'an. Pse e përmend shpesh këtë argument? Çështën e natës dhe ditës. E përmend Allahu më nush për ta thënë ne se nata dhe dita janë argumente të fuqishme të Allahut më nush. Bukur mi, po për shkak se ne jetojmë vazhdimisht në natë dhe ditë, perëndoi dielli, pse dolëm sot mëngjes në punë. Fillum duke punuar me fjalë çdo kush punën e vet. Erdhi dreka, falem drekën, erdhi qendia, rregull me fjalë erdhi pa akşam i hollet në terrët. Perëndoi dielli. Bukur, u futëm në natë. Kështu do na ikën edhe nata, do lini nesër mëngjes agimi, pastaj me fjalë do del dielli. Mirë, po me fjalë vetëm në ditën dhe natën janë argumentat bollshëm dhe të mjaftueshëm, por njerëzit me fjalë që e përdorin këtë informacion për ta përpunuar me mend dhe me afru tek Allahu më nush. Le të investojë njerëzia me gjithë teknologjinë e vet, me kriju natë dhe ditë. Natë dhe ditë nuk është gjendje me kriju. Mirë, po përfitironi po të ishte ditë dynjaja, gjithë vetëm ditë. Do ishte marrë njerëzia. Përfitironi po të ishte natë dynjaja, prapë do ishte marrë njerëzia. Do ne thoni ju po 6 muaj aty në Skandinavi. Po aty në Skandinavi është 6 muaj, po ka një pjesë tjetër, pjesa më e madhe e tokës është çfarë? Është ditë. Pra ka ndryshim. Edhe prej këtij procesi, ato ka veten edhe veten e vet. Se po të ishte me fjalë gjithë dynjaja, 6 muaj natë, 6 muaj ditë do kishte jetë me fjalë dynja. Përfitironi vetëm procesin e fotosintezës. Procesin e frymëmarrjes së bimëve. Natën me fjalë thithin oksigjenin, nxjerrin dioksid në karbonit, ditën thithin dioksid në karbonit, nxjerrin oksigjenin. Rolin kryesor në rrujtjen e balancit të ekuilibrit mes oksigjenit dhe dioksidit të karbonit, këtij dioksid karbonit që të helmos, po e morë me shumicë, kush e luajn? E luajn bimët. Përfitironi po të ishte gjithë bota me fjalë 6 muaj natë. Dhe s'do kishte pas më oksigjen. Ku ishte marrë oksigjenin? Se bimët janë më shumë se njerëzit. Sipërfaqet me bimë më shumë se njerëzit. Njerëzia do kishte marrë. Përfitironi po të ishte me fjalë gjithmonë ditë. Do kishte ndodhur katastrofë e madhe. Do kishte marrë çfarë? Dioksid të karbonit. Më po oksigjeni fot çfarë? Oksidi djeg. Ai ka rolin me fjalë kur është në ekuilibër të plot me dioksidin e karbonit. Vetëm këtë. Po procesi fotosintezës vetë me bima e merr diellin, se më thanë merr rrezet e diellit dhe gjithë e përpunon se më thanë ai e pat frutin.
Po mos ke dashur me fjalë s'ka. Por fytyroj që ato kishte vetëm me bletët. Po të kishte pas me fjalë 6 muaj ditë ose vetëm 6 muaj natë. Katastrofë. Do me thënë do ishte prish komplet ekuilibri. Pra ne thot Allahu manushku, yuqallibullahu lejle vë nahar. Allahu manushku me ndryshon natën me ditë, pra e zëvendëson, e përmbys natën në ditë dhe ditën në natë. Për të na tërheq vëmendje dhe vazhdimisht tam pak më sipër e përmend Allahu manushku këtë argument kuranor për të thënë mendoni me mira dhe me qindra mira, pa egzagerim, me mira dhe me qindra mira argumenta ka brenda kujt fenomenit apo procesit të natës dhe të ditës. Dhe këtu kupton me fjalë që se sa mrekulli e madhe është çështja e diellit. Teknologjia ku ka arrit, ku arrit? A mund të krijojmë diell? Është e pamundur. Është e pamundur të krijojmë diell. A mund të krijojmë han? Është e pamundur. A mund ta bëjmë me fjalë tokën që të ndalet? E bëjmë dot që të ndalet? Se kjo tregon çfarë? Allah transformon ditën dhe natën që toka rrotullohet. E ndalim dot tokën? Ose po të ishte toka me fjalë që nuk rrotullohet, do ta kishim bërë dot me fjalë me ndal? Pra janë procese, këto janë procese me fjalë jo mbi takatin e njerëzit, po me qindra miliona dhe qindra miliarda herë mbi kapacitetin e njerëzit. Sepse njeriu me teknologjinë e vet, pavarësisht se ku ka arrit, nuk ka zbuluar hala 0.00000, me ja shko matutje, ku të shkoj me fjalë, aty ku të lodhesh 0.1% si më than, të kësaj gjithësie që ka krijuar Allahu manushëm. Ky është Allahu manushëm. Ky është edhe gjithësisë. Pra ne thot Allahu manushëm meditoni në krijimin e qiellit dhe në ndryshimin e natës dhe ditës. Dhe ka argument për kë? Kush i merr këto argumenta? Për njerëzit që e marrin këtë informacion nëpërmjet shikimit dhe e përpunojnë në mendje. Pastaj Allahu manushëm na jep një shembull akoma më të prekshëm. Na thot: "Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma." Dhe Allahu manushëm çdo dabbe, kafsh që ecën në tokë, pra gjë e gjallë, e ka krijuar prej ujit. E ka krijuar prej ujit, edhe Ademi prej ujit, edhe kafshët prej ujit dhe insektët një që lizohet prej ujit. Feminhum, prej këtyre kafshëve, shikoni, i ka kriju prej ujit dhe i ka bërë këto gjallëse që jemi ne. Përfitojë tash. Se sa i mangët është njeriu kur bën krahasimin krijim. Ti i kriju prej ujit. Prej ujit, ke qenë ujë, Allahu të ka kriju, të ka bën njeri. Pse çuditesh me i fjalë kur thot Allahu më thonë që unë do të rikthej prap? Dhe pse thu me i fjalë që ti e kthin pluhun, si do të bëj prap Allahu më thonë mish? Pa ai që të bëni prej ujit dhe lënda e ujit është ndryshe nga ty, është një ditë të krijoj prap për pluhurit. Megjithatë me fjalë trupi i njeriu përbëhet nga 70% ose më tepër se sa 70% ujë. Edhe trupi i kafshëve, edhe trupi i bimëve. Më shumë se 70% ujë. Edhe uji në natyrë, në tokë, me fjalë krahasuar me sipërfaqen e thatë, me tokën, është 70%. Raporte perfekte, ekuilibri mrekullueshëm ka vendosur Allahu i mandueshëm Zoti i gjithësisë. Tash për këtyre kafshëve që i kemi krijuar prej ujit. Për këtyre kafshëve me fjalë kapë që ecin çfarë në bark. Feminhum men yamshi ala batni, siç janë me fjalë zvaranikët. Wa minhum men yamshi ala rijlain. Ka për ty që ecin me dy këmbë, që është njeriu. Wa minhum edhe kafshë të tjerë si puna e pulës, patës të tjerë. Wa minhum men yamshi ala arba, dhe ka për tyre që ecin me 4 këmbë, pastaj thot Allahu manushëm. Yakhluqu Allahu ma yasha. Dhe Allahu manushëm krijon çka doj. Do më ndal këtu? Do me thënë, ne sa krijesa dim me mira, sa krijesa nuk dim me mira. Se kjo e jeti këtu në fund edhe që thot, yakhluqu Allahu ma yasha. Dhe Allahu krijon çka doj. Këto që ju shihnin, dikush në bark, dikush me 2 këmbë, dikush me 4, janë modeli me i fjalë që unë ua kam afruar Allahun, ua kam prezantuar se ju hyni ju në punë. Po nuk do të thotë që ky është krijimi vetëm kaq. Unë thotë krijoj pafundësisht me madhështinë time për urtësi që i di vet. Dhe këtu na përcjell Allahu manushëm me urtësinë dhe me butësinë e tij. O njeri, je shumë i kufizuar në dije. Je shumë i kufizuar në dije, sepse sa krijesa di unë që i kam kriju me fjalë dhe gjithçka me fjalë që ka kriju Zoti e di, sepse ai shkruaj gjithçka dhe dia diçka u fi. Ti me fjalë dia jote për këto krijesat që ti ke studiu, si më thanë është nëse njeriu si më thanë do të krahasohesh te dia e tij me dijen e Zotit, s'ka të krahasuar, kuptohet si më thanë. Pra e thot Allahu manushëm, "Walau annama fil bahri fil ardi min shajaratin aqlam, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah." Nëse çka në tokë prej bimëve, fijeve të bajit do të kishin qenë pemë. Edhe çka në tokë prej ujit do të kishte qenë bojë. Por me shkruajt fjalët e Zotit me fjalë nuk do të kishin të sosur, ato do kishin mbaru dhe fjala e Allahut manushëm, jo. Dhe siç është fjala e Zotit, është edhe krijimi i tij, sepse edhe krijimi i tij është i pafund.
A krijon Allahu manushëm edhe tashin këto momente që po flasim ne, edhe në këto momente që po flasim Allahu manushëm krijon. Krijon prapë Allahu manushëm. Pra ai na thonë ulemat tonë me fjalë shkencëtarët që thonë, akoma ka gjallësa. Në me fjalë thellësitë skajore, ekstreme të oqeaneve që nuk e kemi zbulu hala se çfarë janë. Nëpërmjet valve apo rrezeve e dim që ka disa, por se çfarë janë nuk e dim. Për shembull, ka peshë që janë zbulu, kohët e fundit, janë pasy. Janë pasy. Janë pasy. Ka peshë brenda në oqean me që janë pasy, ose gjallëse që janë pasy. Si orientohen ata? Allahu manush ka kriju, mi feda aty në ato shqisat e veta për të hecë dhe për të kriju. A krijon prapë Allahu manush tash? Krijesa që mi fjalë nuk janë po Allahu manush krijon pa fund. Pra për ta thënë Allahu manush që Allahu manush vazhdimisht është krijues. Vazhdimisht me fjalë është krijues. Inna Allahe, për të na heqë totalisht me fjalë çudin, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allahu manush ka pushtet dhe fuqi për gjithçka. Që ala kulli shay'in qadir. Ka pushtet dhe për gjithçka. Domethënë, kur ti hasesh dhe të prezantohesh, dhe ky ajet normalisht është i përjetshëm. Edhe i ka thënë njeriu nëpërmjet këtij ajeti kuranor, që këtu e 1500 vjet, dhe do t'i thotë deri në ditën e Kiametit, kur të hasesh në krijesa që ti si ke pa në hem mos u çudit. Pse? Sepse Allahu manush ka fuqi për gjithçka. Edhe kur shikosh për fenomene të ndryshme, mos u çudit. Allahu manush ka fuqi për gjithçka. Përfitiro për shembull vulkanin ose tsunamin. Përfitiro me qindra miliona tonelata ujë, deti dhe oqeani lëvizin. Si kush ishte e fortë që i lëvizi? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Po ky Allah me i fa që i madh gjithë to planete pezull, që peshojnë me i fjalë me qindra miliarda, Allahu manush i mba pesim, me ligjin që ka vendosur sepse vetë i ka kriju. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tash i përfitiro këto krijimin e çeve do pra. Her pas herë thot Allahu manush, mohunëse të botës tjetër. Thot ju dishoni në krijimin, në rikrijimin, pra në ngjalljen e njeriu, ndërkohë që Allahu manush ka kriju qiellin dhe tokën. E shahidu khalqahum. A keni qenë prezent kur i ka kriju thot Allahu manush? Pa nuk i mjaftojnë me krijimin e qiellit dhe tokës për të kuptuar fuqinë e Allahut manush. Pse çuditesh që Allahu manush që kanë gjendje me rikriju njeriu? Pse çuditesh? Pse çuditesh me i fjalë, nuk çuditesh me këto meteorë që drejtohen her pas here drejt tokës dhe Allahu manush i sposton. Ose kur futen në atmosferë djeg, ose me i fjalë sposton. Me dhjetra raste shkencëtarët kanë bërë matje dhe kanë thënë që fillan meteor është drejtuar drejt tokës. Meteor që ka nga galaktika drejt tokës. Me i moment caktuar sposton Allahu manush. Saqë po të bijaj meteorin sipërfaqe të tokës e shkatron me i fjalë tokën apo gjysmën e tokës etj. Apo e nxjerr nga orbita e vet. Megjithatë devijon Allahu manush. Se Kiameti ka përndodhur kur ta ketë caktuar Allahu manush. Zotë gjithësisë. Atë pse çuditesh? Për rikrijimin thot Allahu manush. Pastaj na thot Allahu manush për ta përmbyll, laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah. Ne thot Allahu manush kemi zbrit ayatin mubayyinat, argumente shumë të qarta dhe sqaruese. Jo bejinat, mubayyinat. Argumente dhe sqaruese. Jo të qarta, sqaruese. Pra do me thanë, se na e sjell në kontekstin e kujt, në këto argumenta ka një mësim për kë, argument për kë, për njerëzit që shikojnë dhe mendojnë. Tashi, këto argumenta që ka si Allahu manush, ato në vetvete sikur na flasin. Ka të qarta janë sikur na flasin. E thonë, na thot nata dhe dita. O njeri, ti Zoti vetëm se s'ka dalë përpara. O njeri, Kiameti dhe Ahireti, xheneti, sa nuk të flasin, po ti s'ke nevojë me i pa me sy. Ke nevojë me i pa me sy Zotin? Po gjithë to krijime që ka kriju Allahu manush. A nuk të shpjegojnë ty dhe nuk të sqarojnë ty se ka një Zot me i fjalë që është i plot fuqishëm dhe që meriton të adhurohet dhe që është në gjendje me ringjall njeriu prap? Do me thënë shikoni, mubayyinat pra sqaruese. Besimtari, subhanallahu. Besimtari që ditë ndërtoi marrëdhënie me krijesat e Zotit, ai krijon si më thënë një komunikim të veçantë me ta, edhe intuitivisht e merr mesazhin hyjnor të tyre. Umar al-Khattabi radhiyallahu anhu wardahu kur e çoi Amr ibn al-Asin në Egjipt,
e çliroi Egjiptin Amr ibn al-Asi. Mirë, për Amr ibn al-Asi aty gjeti një zakon të çuditshëm. Kur Nili paksohej, Egjiptianët ç'a bënin? Bënin kurban një vash të re, çonin mu brek Nilit me i fjalë dhe e lidhin dhe i hidhin aty për ta mbyt. Amr ibn al-Asi normalisht me i fjalë ndaloi, sepse Allahu mandush ç'a thot, mos vrisni njerit pa fashë. Ai që vret njëri pa fashë, më thënë se kur vrat gjithë njerëzin. Plus kësaj, kjo ishte idhujtari, se kurbani një nuk lejohet njëri dhe kurbani i bëhet vetëm Allahut mandushëm. Mi po njerëzit i thanë, ne kështu kemi bërë për herë dhe sa herë kur kemi bërë kështu, Nili ka ardhur. Ç'a sprove, Zoti na rujt. Pra, shumë njerëz thonë sot çfarë, ju thoni që idhujtaria është ndaluar, po. Vendet e shenjta ku e di se çfarë, filan mala, filan kodër me i fjalë, kemi shkuar atje dhe na ka bërë derban. Ndodh me i fjalë për të sprovuar, sa Allahu më thënë siç na sprovon me të mirë, na sprovon edhe me të keq. Siç na sprovon në shnet, na sprovon edhe ku? Edhe në besim. Kjo është provë e besimit. E rëndësishme. Omer ibn Khattabi i çoi letër, tha, nuk do bëjmë asgjë pa marrë përgjigje për Omer ibn Khattabit. Pra, përfitojmë tash. Amr ibn al-Asi kishte nevojë që të çojë letër Omer ibn Khattabit, prisit muslimanëve për këtë fenomen, ndërkohë që ti mund të duket kështu a priori, absolut absurd. Pra është ndaluar, Islami thotë kështu. Mi po kaq i madh ishte ndikimi i këtij adeti në jetën e njerëzve, se që tha prisni, ti çoj letër. E rëndësishme. I çoj letër Omer ibn Khattabit, një letër e shkruajti. Ky është situata, tha. Omer ibn Khattabi e mori letrën, kështu dhe e përmbysi. E nxori lapsin me fjalë duke shkruar. Prej Omer ibn Khattabit për tek Nili. Nili, pa i drejtohet Nilit. O Nil, nëse ti mendon se rrjedh me fuqinë tënde, mos rridh. Dhe nëse ti me fjalë mendon se rrjedh me fuqinë e Zotit, atëherë me fjalë mos u ndal. Ja dha me fjalë emisarit vetëm në Khattabi dhe i tha shkoj jepja Amr ibn al-Asit dhe këtë letër me fjalë ta hedhin hidhen Nil. Ja çoi letrën Amr ibn al-Asit, e lexoi Amr ibn al-Asi, e mori letrën me fjalë në gjithë popullin mblodhi. Tha kjo është letra e Omer ibn Khattabit, prisit muslimane. Kjo është përmbajtja. U a lexoj përmbajtjen. Edhe e hodhi Nil, tha, ky është kurbani jon, tha për ty o Nil. E futi aty. Që atëherë me i fjalë mbaroi ai zakon dhe Nili nuk u ndal më. Dhe e kuptuan me i fjalë njerëzit praktikisht, e kuptuan se me fuqinë e kujt si më tharri the Nili. Pa përfituroni se sa rrajnsisht kishte kjo lloj idhujtarie, ky lloj shirku dhe shokvurje tek zemrat e njerëzve. Pra në Islami lufton kaq fort idhujtarin dhe prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk i thyu idhujt në Mekë vetëm se pas 21 vjeç, në vitin e 8 të hijretit, pa 13 vjet Mekë, edhe 8 Medinë 21. Pse? Sepse e ditë efektin e idhujtarisë dhe shokvurjes ndaj Zotit në zemrat e njerëzve. Pa nuk ishte thjesht çështje bindje konceptuale. Ishte edhe çështje çfarë? Bindje shpirtërore. Dhe pasi njerëzia u bind për madhështinë e Zotit dhe pa kufishmërinë e fuqisë së tij, atëherë shkoi edhe i thyu idhët, sallallahu alaihi wasallam. Pastaj na thot Allahu mëndush, pra edhe një herë ne ju kemi zbritur argumenta sqarues, jo të qartë, sqarues. Sqarues për çfarë? Për Zotin dhe madhështinë e tij dhe pa kufishmërinë e fuqisë së tij. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Shikoni tash. Dhe Allahu drejton këtë dojë tek rruga e tij e drejtë. Po pse na vjen ky ajet kuranor këtu, kjo pjesë e këtij ajeti? Për të na thënë Allahu mandushëm, o musliman, o njerëz, për atë që don të drejtoj, shikoni, për atë që don të drejtohet tek Allahu mandushëm, nuk i ka ngel më asnjë justifikim. Asnjë justifikim. Për atë që don me besu Zotin, me adhuru Zotin, nuk i ka ngel asnjë justifikim sepse argumentat që ka kriju Zoti, që njeriu të besoj, jo vetëm që janë të qarta, po janë të afta me qenë sqaruese në vetvete, sikur flasin. Por, pra ne Allahu mandushëm uzon këtë dojë në rrugën e vet. Pra ne ju o musliman, shqetësimi i vetëm që duhet keni kush është. Thjesht sarojani njerëzve argumentat dhe thojeni aty drejtoni tek argumentat. Pastaj me i fjalë se këtë do të drejtoj Zoti, me i fjalë puna e tij. Allahu mandushëm e di më mirë. Ju thjesht preokuponi me i kuptuar argumentat e Zotit mirë dhe mu asqaru njerëzve mirë. Pastaj pjesa tjetër me fjalë takon Allahut të mandushëm Zoti gjithësisë, por ndryshe Allahu mandushëm nuk e ka ngel mangut as kërkujt dhe nuk e ka ngel borx as kërkujt në aspektin e nevojës për argument, sepse argumentat janë pafund. Zoti ju shpërblet me të mira për momentin. Selamun alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuh.